Po do dëmë të anisim me kryimamin e Kosovës në emë të Nova, në parasitet ti publike, e vazhdimisht të cilë heqë 2 milion musliman të Kosovës. A besoni që deklaratat tila, zëti Kraja, janë abuzim me numra? Bje fjalla ju, a konsiderën imamin të Nova si u hecë tuaj, kur folaj për 2 milion musliman të Kosovës? Batë me qeshë, batë me qeshë, dhe më thamë është një... Sigurisht e kemi në dëgju kur folë? Sigurisht e në dëgjoj, se si ndale, po problemi është nuk është ajë në dëgjoj, në dëgjoj, problemi është ja kryon vetës këtë iluzion, sigurisht, po nuk mundet kërkush me folë në emën të besimi, sepse besimi është shumë individual, është shumë personal. Mund të flasësh për ndjekësit e organizimit fetar. Jo, ka një organizim fetar, dhe ata, edhe aja është përfaqësues i atij organizimi fetar. Unë nuk jam mohoj atë, nuk e di, edhe ashtu si që zgjedh, thanë që kanë thonë në shtypë që ka pas probleme, por me gjithë atë, atë nuk duhet mja mohu, pra ka organizimi fetar, është qështje tjetër. Besimi është qështje individuale. Absolutisht kur nuk do të di, as të Rnava dhe as im zot, do të gjergji, nuk do të adin se qëfar besim, qëfar besoj unë. Nuk mund të logarisin. Nuk do të din kur se qëfar di unë. Prandaj, nuk mund të flasin e mëntem në këtë planë.